atyre prej jush që tashmë i kanë përmbyllur gjitha procedurat dhe tani më po merren me mobilimin e shtëpisë. Dhe kjo do të ndodhi javën e ardhshme. E ftoj kryeministrin që të shkojmë së bashku në disa prej djemve dhe vajzave, burrave dhe grave deri në moshën 40 vjeç dhe përfitoj nga rasti që t'ja kërkoj ministrit financave që tani që ndoshta ta rrisim pak moshën, shkojmë ke 45 vjeç për vitin e ardhshëm sepse kemi plot djem dhe vajza, burra e gra, jo vetëm nga struktura e policisë shtetit, por kemi edhe nga struktura e forcat armatosur, edhe tek mjekët dhe infermieret, dhe besoj që do ta gjem mirëkuptimin tuaj në buxhet që ta ngrem moshën. I falenderoj gjithë ata që aplikuan, sepse kjo tregoi besim. Tregoi besim te ky angazhim i qeverisë, i kryeministrit personalisht, te kjo politikë e re e cila do të vazhdojë të konsolidohet në muajt dhe në vitet e vijim. Ne kemi bërë një studim brenda policisë shtetit dhe kemi dalë konkluzionin që kemi 934 punonjës të policisë shtetit që ka nevojë të trajtohen me kredin zero. Se kjo nuk është e lehtësuar, është zero. Nuk paguan asnjë interes, zero interes punojës e policisë dhe me vlerën, le themi, të inflacionit vjetor, në fund të këtij procesi të del shtëpia falas. Kështu që në këtë kuptim, mendoj që ne do shkojmë, angazhimi im edhe i qeverisë me mbështetjen e kryeministrit është që vitin e ardhshëm të kemi të paktën 300 punojës policisë shtetit që të përfitojnë dhe pastaj me këtë zhvillim ekonomik të vendit të shkojmë në 2025-ën të përmbyllim dhe 500 qen tjetër të punojësve të policisë shtetit që ka nevojë për të trajtuar me një banesë me kredi zero, me kredi falas. Dhe e vërteta është që brenda policisë shtetit nga 92 punojësit e policisë që janë sot këtu përfitues, 16 punojëse janë vajza, 76 të tjerët janë djem, dhe e bukura e kësaj është që pjesa më e madhe, 78 janë punojës të rolit bas. Dhe kjo është gjëja që më ngrohë më shumë dhe t'ju them të drejtën është pjesa e strukturës policisë shtetit për të cilën kam pasur dhe do vazhdoj të kem vëmendjen më të veçantë. Duke synuar bashkë me kolegët dhe me kryeministrin që në një korrik të vitit të ardhshëm me fondin që kemi vënë në dispozicion në buxhetin e shtetit prej 400 milion euro për rritjen e pagave në të gjithë administratën e shtetit, policia e shtetit marri vlerësimin që i takon, edhe për shkak të rezultateve mbreslënëse që kemi arritur në garantimin e sigurisë publike në vënd gjatë këti vidit të rëndësishëm, ku përbaluam një sezon turistik si asnjëherë më parë. Në 31 dhjetor do të jemi në Rinas për të pritur turistin e 10 milionët që viziton Shqipërinë dhe kemi përballuar këtë sfidë madhe sigurie me të njëjtën organik policisë shtetit dhe mbi të gjitha me asnjë ngjarje kriminale në dëm të turistëve që vinë në Shqipëri, si shpreha më e mirë dhe më kuptim plot e besës shqiptarit që ndërsa viziton Shqipërinë ke besën e shqiptarit dhe besën e policisë shtetit. Në fund doja ta lija pak më vonë në fakt se pas pak minutash ne do të jemi në mbledhjen e Këshillit të Ministrave për të miratuar dhe këtu i kërkoj ndjes mjekëve, infermierëve dhe forcave të armatosura, po për t'i dhënë një lajm të mirë tjetër policisë shtetit, miratojmë pas pak projektvendimin për trajtimin ushqimor të çdo punojësi policie apo të studentëve të institucioneve arsimore, pra të Akademisë Sigurisë së Policisë, për t'i dhënë një zgjedhje përfundimtare, një problematike të trashëguar ndër vite, por dua t'ua them. Kryeministri ka pasur gjithë dëshirën ta bënim prej vitesh këtë, por tani u poqën kushtet ekonomike dhe financiare
dhe sot Këshilli i Ministrave, Qeveria Shqiptare miraton provendimin për t'i dhënë çdo punonjës i policie pagesën e prapambetur të ushqimit për gjithë vitin 2023 dhe pastaj në vitin 2024 kjo do të jetë një politikë e vazhdueshme, si gjitha politikat e tjera mbështetëse që kjo qeveri ka marrë ndër vite në mbështetje të gjitha atyre që kontribuojnë në detyrën e tyre shtetërore, në rastin ton të forcave të policisë shtetit. Dhe kjo është një arsye më shumë për të rritur prezencën, vigjilencën dhe punën e policisë shtetit në zbatimin dhe në sundimin e ligjit. Faleminderit kryeministër për gjithë mbështetjen. Sipas të gjitha sondazheve, forcat tona të sigurisë, forcat armatosura dhe policia e shtetit janë institucionet më të besuara, më të besueshme në Shqipëri. Pra, opinioni publik i ka dhënë forcave tona të sigurisë besimin. Atë dheu ju jep krenarin, prestigjin për të shërbyer. Qeveria po jep gjithnjë edhe më tepër mbështetjen edhe materiale, jo vetëm morale. Para se të shkojmë te kjo ditë feste në fakt, sepse është një program i cili fillon sot dhe do të vazhdojë në breza për të mbështetur strehimin e ushtarakëve, e personelit policis dhe të mjekve, dua të përmend shumë shkurt disa nga trajtimet e veçantat paketës sociale, si që quajmë ne, të ushtarakut. E fillojmë me rritjen prej 20% në total të vitit kaluar të pagave. Një rritje historike që e ka quar trajtimin me pages, me pag, të ushtarakve tanë në nivellet më të larta të rajonit dhe me angazhimin personal të kryeministrit, nga vitin në vit, kjo rritje do të vazhdoj deri sa të shkojmë në mesatarën e vëndeve të hapsirës së NATO-s. Kemi përveç pagesës trajtim shtesë për vështirësi pune dhe specialitetet veçanta. Në rast sëmundje fatkesish natyrore për vetet, për familjarët, ushtaraku përfiton ndim të menjëhershme. Ushtarakët trajtohen me pagesë papunësie për bashkëshortin apo bashkëshorten në rastet kur humbin vendin e punës për arsye emrimi jashtë vendbanimit të tyre. Gjatë kohës që emrohen në detyrë jashtë vendit, fëmijët 9-18 vjeç, si dhe bashkëshorti, bashkëshortja e personelit e mbruar jashtë, ju linë të drejta për të përfituar, pra përfitojnë trajtim financiar. Mjekët dhe ushtarakët tanë trajtohen me trajtim mjekësor për raste të veçanta, të vështira, në vendet NATO-s dhe kryesisht në Turqi, ku kemi një marrëveshje për të trajtuar rreth 100 ushtarak çdo vit. Gjatë vitit 2023, pra që po mbyllet tani, ne mundësuam atë që kishim premtuar hapje në një laboratori modern të fundit, mikrobiologjik, dhe të një klinike dentare për trajtuar naturisht falas të gjithë personelin ton ushtarak pranë spitalit të traumës. Fëmijët e ushtarakve të rënë kryet detyrës, përjashtohen nga pagesa e tarifës së shkollës. Në ditët përkujtimore të ndarjes nga jeta e ushtarakut, marrin trajtim financiar në masën 50.000 lekë. Kanë prioritet në shtëpitë e pushimit të ushtarakve, trajtohen gjithashtu me pagesë edhe studentët tanë të Akademisë Forcave të Armatosura. Pra, kadetët, studentët e akademisë që në moshën 18 vjeç sapo hynë në bankat e shkollës, jo vetëm që shkollën e kanë falas, nuk paguajnë as për akomodimin, as për ushqimin, por përkundrazi marrin edhe pagën bazë. I gjithë personeli ushtarak është përfitues i vazhdueshëm i kurseve dhe trajnimeve të organizuara brenda dhe jashtë vendit në ndihmë të rritjes së tyre në karrierë. Dhe sot vim në një moment shumë të rëndësishëm që i shtohet paketës sonë sociale, e cila është duke u paketuar dhe në formën e një karte të ushtarakut dhe ish ushtarakut, që është kredia, siç e tha ministri i Brendshëm, kredia zero, kredia pa asnjë kosto. Edhe nga forcat armatosura, deri tani 92 aplikant janë pranuar, 1 në 3 aplikant pra është shpallur fitues, por kjo do të vazhdojë, ne do të kemi një shpallje tjetër, një thirrje tjetër,
është një politikë që vetëm sa ka filluar këtë vit, do të vazhdojë çdo vit, derisa edhe ne në forcat armatosura, ashtu si kundër në policinë e shtetit apo në radhët e personelit mjekësor, të plotësojmë të gjitha nevojat për strehim të personelit ton ushtarak. 34 vjeç është mosha mesatare për fituesve, pra siç e shikoni, prioritetin e kanë natyrisht familjet e reja. Edhe unë jam dakord me kërkesën apo propozimin e ministrit të brendshëm që mosha nga 40 të bëhet 45 vjeç, sepse kemi patur edhe disa kërkesa të skualifikuara për shkak të kufizimit të moshës. Çuarja në 45 vjet do ta arrit akoma më shumë numrin e përfituesve potencial nga kjo skem. Ashtu si kundër edhe pranimi në forcat armatosura, që ka një kufi, ka një mosh limit 27 vjeç, me ndryshimet e reja ligjore, po e çojmë në 30, pra edhe ata të rinj që e kanë mbushur mosh 27 vjeç, por janë nën moshën 30 vjeç, do kenë mundësi që të bëhen pjesë, të rekrutohen në forcat armatosura dhe natyrisht të jenë pjesë të gjithë përfituesve të paketës sonë sociale, të një trajtimi dinjitos dhe pa dyshim të asaj që nuk e jep qeveria, por e ka dhënë vendi, e ka dhënë Shqipëria, që është krenaria për të shërbyer në mbrojtje, siguri dhe paqe për vendin tonë. Faleminderit dhe gëzuar festat.